Zoti Krashi, gjatë Asamblejës Partisë Socialiste, pam 12 emrat e drejtuesve politikë të qarqeve, pam sekretariatin ekzekutiv të Partisë Socialiste me disa ndryshime, por ndërkohë Zoti Krosi vazhdon të jetë në të njëjtin pozicion pune dhe pam votimin nga 14 anëtarët të anëtarësisë për të kryesisë Partisë Socialiste dhe u zgjodhën 10 të tillë. Pra ishte votimi që zgjati pa kohë dhe ku Zoti Krosi dha rezultatet finale së bashku me votat. A dogji politikisht Zoti Rama disa emra apo individ me kontribut brenda kampit të majt, brenda Partisë Socialiste, që nuk ju lakua emri në asnjë nga këto lloj zgjedhjesh apo pozicione pune? E si do që këto më parë? Marim rastin e zonjës Kodheli, po. E Zotit Bushati, kanë qenë zonjës Bushati, ka qenë minister i jashtëm, individ me kontribut Partisë Socialiste, për qasi që kam bajtur, kërë ishtë në kryet të kësaj ministrie, por ndërkohë shohim që për para ishte antar i kryesisë dhe me votimin e ri, ai nuk është më antar i kryesisë. E marr si shembull konkret për të mos përmendur apo lakuar mbi emra të tjerë. Mendoni se është një djegje politike? Unë nuk mendoj që është një djegje politike, mendoj që një radhë parë asnjëri prej nesh, sidomos shërbëtorët publik, nuk janë të pa zëvendësueshëm. Për çdo post, duke filluar qysh nga presidenti i Republikës, ai është niveli më i lartë, mendoj unë. Kërkon kushtetutën në fakt. Dhe i ke një qytetar tjetër që do të thotë shërbëtor publik, do të thotë një person i cili paguhet me taksat tona, asnjëri prej nesh nuk jemi të pazëvendësueshëm. Dhe asnjëri prej nesh nuk do të thotë do të jemi në një vend të caktuar për 5 vite, 10 vite, 15 vite apo 30 vite, apo dhe javë muaj po deshe. Nuk ka asnjë lloj rëndësie kjo. Secili ose kozgjatja e secilit në një detyrë të caktuar varet nga performanca e tij në këtë rast. Performanca politike, por edhe pesha politike pa tjetër. Dhe në momentin që dikush largohet nga një institucion që është kryesia Partisë Socialiste që i referoni ju, kjo nuk do të thotë që ai është djegur, apo ajo është djegur, por do të thotë që falenderit për kontributin që ke dhënë në këtë pozicion për kaq kohë, por kontributi mund të jepet dhe do të vazhdoj të jepet edhe në pozicionet tjera. Ju më cekët një ose dy emra të cilët njëra prej tyre, zonja Kodheli, është një deputete shumë e nderuar, një deputete me jashtëzakonisht shumë eksperiencë, në fakt, ndoshta nga më eksperiencë që kemi në Parlamentin e Shqipërisë, dhe roli i saj vazhdon prapë, ajo është deputete e Parlamentit, kryetare e Komisionit të Jashtëm, dhe në disa funksione të tjera, por kjo nuk do të thotë që një ose një nga pesë zonjat të cilat janë bashkuar kryesisë Partisë Socialiste janë më pak të rëndësishme dhe do të japin më pak kontribut se sa zonja Kodheli. Se po të ecim atë logjikën që dikush digjet nëse largohet, kthehemi në ato vitet që nuk duhem të kthehemi më në vitet e komunizmit ku dikush mund të largohet nga kryesia apo byre politike, duke se ka qenë atë në kone e diktaturës, që largohesh vetëm nëse shpallesh armik apo kur zoti i lartë të kërkonte.